Po pa u larguar Sali Berisha, nuk mund të largohet Edi Rama, nuk mund të largohet Ramizizmi në Shqipëri, nuk mund të ndajmi nga e shkuara. Berishizmi është zjatimi i punizmit. Dhe prandaj ky 80 vjetor është krejt ndryshëm nga 80 vjetori tjetër në shumë aspekte, por i bashkon pikërisht punizmi dhe berishizmi që duhet të sensibilizojnë brezin e ri mbi të gjitha, të çojnë të gjithë të bashkohen me Partinë Demokratike, në cilën u bëj pjesë, dhe ne bëjmë pjesë dhe të largojnë berishizmin. Po u largua berishizmi, është rrëzuar Berisha, Rama dhe gjithë fryma që mban gjallë këtë kast funduese.